Çuditërisht, si mas logikës time, të më vonshme, që i kam tani, shumë filma, i kam ripar, i kam bërë, nuk e di pse të gjithë filmat e kanë pas ka i mesaj mrena, sa do filmi dobet me qenë. Tek e do më të njerë, po një mesaj e kishin brenda. Kanë qëllën shumë filma falco, me thonë drejtë. Ore, falco, falco. Qiko, kinemaja është falco. Jo, në atë kontekst, e kisha këshu, ca debate këshu, jo debate, ca dialogje falco, pa naturalitete, pa këshu. Kjo është pina, pra, pra një skenaristi. Një, po përdoçuar 14-ën. Shumë regjia, themëm, si sa skenari. Qiko. Besa, ti e shoqja ime më një, po agro. Si ka më si ti të përgjigjesh kështu në këtë mënyrë? Si se ekziston dhe? Po si ti të është? O, Goni, ti e qunë që t'kam qefë, dhe. Si që mund të si që t'u e në rrugë, si t'u e në rrugë, si i thosh e ti në i goce në rrugë, dhe. Mozda të dua, si i thoje? Po si ti thosh? Po jo, më si i thoje, si ishte e në të është? Që të më bërshonte, i thosh e që të më bërshonte? Po se për nuk e shiko. Filmi realizmit socialist. Jo, pra, jo. Në më lesh plaza, apë të gjithore. Filmi realizmit socialist ka për të tyrë të tregu gjërat ashtu si që duhet jenë. Si që duhet ishi. Si që duhet ishi.